Ligji për të rirë, kapitulli 32. Dëgjon një oqej, dhe unë do të flasë. Dhe dëgjon, o tokë, fjalët e gojës ime. Mësimi im do të zbret si shiu, fjala ime do të pikoj si vesa, si shiu ime në bibarin e njom, dhe si një rrebesh në bidrurët e vegjel. Sëse unë shpallë emrin e Zotit, lëvdoni Perëndin ton. Ai është këmbi, vepra e tij është e përsosur, sepse në të gjitha rrugët e tij ka drejtësi. Është një perëndi që nuk e njeh padrejtsinë. Ai është i drejtë dhe i mirë. Por ata janë korruptuar, nuk janë bitë të tij, për shkak të fajit të tyre. Janë një brez i shtrembër dhe i shturur. Kështu doni ta shpërblini Zotin, o popull i pamend dhe i marr? A nuk është ai aty që të ka blerë? A nuk është ai që të ka bërë dhe të ka vendosur? Kujto ditët e lashtësisë. Ki parasysh vitet e shumkorave të shkuara. Pyet tatin tënd dhe ai do të ta tregoj. Pyet pleqtë tu dhe ata do të ta thonë. Kur shumë i lartë u dha kombeve trashëgiminë e tyre, kur ndau bitë Adamit, ai përcaktoi kufit e popujve në bazë të numrit të bijve të Izraelit. Meqense pjesa e Zotit është populli i tij, Jakobi është pjesë e trashëgimisë së tij. Ai e gjeti në një tokë të shkretë, në një vetmi të helmuar dhe të mirë. Ai e rrethoi, u kujdes për të dhe ruajti si beben e syrit të ti. Ashtu si një shqipojnë zitë zoqët e saj, pludron bitë vejgjlit e saj, shtrin kratë e saj, i merë dhe i mbardë mi kratë e saj, Zoti e drejtoj vetë dhe asnjë përëndi e huaj nuk ishte me të. A je bërit të ngas me kalë mbi lartësit e tokës, me qëllim që të ante prodhimin e fushave. E bërit të thith mjalti nga shkëmbi dhe vaj nga shkëmbi stralit. A i kënë e lopëve dhe qumshin e deleve me gjithin dyrnën e qenjave, deshte Bashani dhe cjet me majnë e mjelit të grurit. Dhe ti ke pirë verën, gjakun e rushit. Por Jeshuruni u majmë dhe kundështoj, je bëri majmë, i trash dhe i dhjamu. Braktisi perëndin që e ka bërë dhe përçmoj shkëmbin e shpëtimit të ti. Ata nxitën smirën e ti me perëndit të huaja, provokuan zemërimin e ti me veprimet e neveritshme. U anë bërë flijime demonve që nuk janë perëndi, perëndive që nuk i njinin, perëndive të reja, të shfaqura kohët e fundit, që e tërit tuaj nuk ua kishin frikën. Ke lënë pas dore shkëmbin që të ka pjellë dhe ke harruar perëndin që të ka formuar. Por Zoti e pa këtë dhe i hodhi poshtë, për shkak të provokimit të bijve të tij dhe të bijave të tij, dhe tha, unë do t'u afshoj atyre fytyrën time dhe do të shoh cili do të jetë fundi i tyre, sepse janë një brez i shturur, bijë te të cilën nuk ka fare besnikëri. Ata më kanë bërë ziliqar me atë që nuk është perëndi, kanë provokuar zemërimin tim me idhujt e tyre të kotë. Dhe unë do t'i bëj ziliqar me njerëz që nuk janë një popull, do të ngacmoj smirën e tyre me një komb që s'është në vete, sepse një zjarr është ndesur gjatë zemërimit tim dhe ka për të djegur pjesët më thella të Sheolit. Do të gllabëroj tokën dhe prodhimet e saj dhe do të vër zjarrin themeleve të maleve. Unë do të mbledh mbi ta mjerime, do t'i mbaroj shigjetat e mia kundër tyre. Ata do të venite nga uria, do të përpjen nga një vap djekse dhe nga një murtaje të mërshme. Do të dërgoj kundër tyre dhëmbët e kafshëve të egra me helmin e gjarpërinjve që iqen zvarrën në përpluhur. Nga ja shpata do t'i privoj nga fëmijët, nga brenda terrori, duke si e një kosish vdekjen e të riu dhe të virgjereshës, të foshnjës e gjirit dhe të plakut të thinjur. Unë kam thënë, do t'i fshi një ere mirë, do të zhdu kujtimin e tyre në mes të njerëzve, por i trembën provokimit të armikut, sepse kundërshtarët e tyre, duke interpretuar keq situatën, mund të thonë, triumfoj dora jon dhe jo Zoti i cili ka bërë tërë këto gjëra, sepse janë një kom që ka humbur gjykimin dhe nuk ka në ta asnjë zgjuarsi. Po të ishin të urtë do ta kuptonin këtë, do të merrnin parasysh fundin që i pret. Si do të mundte një person i vetëm të ndiqte 1200 veta dhe dy persona të bënin të iknin 10.000 veta, po të mos i kishte shitur shkëmbi dhe po të mos i kishte dorëzuar Zotit e karmiku? Sepse shkëmbi i tyre nuk është si shkëmbi ynë. Vetë armiqtë tanë janë gjykatësit e tyre. Por ardhia e tyre vjen nga ardhia e Sodomës dhe nga fushat e Gomorës. Rrushi i tyre është i helmatisur dhe vilet e rrushit të tyre janë të hidhura. Vera e tyre është një helm gjarpërinjsh, një helm mizor gjarpërinjsh helmues. E tërë kjo nuk është ruajtur vallë pranë meje, e vullosur në thesaret e mia. Mua më përket akmarrja dhe shpërblimi. Të vi koha dhe do të merren këmbët, sepse dita e gjëmës së tyre është afërt dhe gjërat e përgatitura për ta shpëtojnë të vinë. Po, Zoti do të gjykojë popullin e tij, por do t'i vi keq për shërbëtorët e tij kur të shohë që fuqia e tyre është dukur dhe që nuk mbetet më asnjëri,
as sklav, as i lirë. Atëherë ai do të thotë, ku janë perënditë të tyre, shkëmbi në të cilin gjenin stre, që hanin ndyrnën e flimeve të tyre dhe pinin verën e libacioneve të tyre? Le të ngrihen për t'i ndihmuar dhe për të qenë strehimi juaj. Tani e shikoni që unë jam ai dhe që nuk ka perëndi tjetër për brimeje. Unë të bëj që të vdesësh dhe të jetosh. Unë të plagos dhe të shëroj dhe nuk ka njeri që mund të të liroj nga dora ime. Po, unë gre dorën time në drejtim të qiellit dhe them, unë jetoj për gjithnjë. Kur të mpresh fatin time dhe dora ime të përgatitet të gjykoj, do të akmerrem armiqtë e mi dhe do të shpërblej ata që më urrejnë. Do t'i dhe me gjak shigjetat e mia dhe shpata ime do të gëlltis mishin bashkë me gjakun e të vrarëve dhe të robërve, të krerëve, flokgjak të armikut. Gëzohuni, o kombe, bashkë me popullin e ti, sepse Zoti merr hak për gjakun e shëmbëtorëve të ti, merr hak kundërshtarëve të ti, por do të ketë mëshirë për tokën dhe për popullin e ti. Kështu Mojsiu erdhi bashkë me Josueun, birën e Nunit, dhe shqiptoj tërë fjalet e ti kantiku në veshët e popullit. Kur Mojsiu mbaroi së shqiptuari tërë këto fjalë para tërë Izraelit, u tha atyre, merrini me zemër tërë fjalet me cilat kam dëshmuar sot kundër jush. Do t'u alini porosi bive, që ata të kenë kujdes të zbatojnë tërë fjalet e këti ligji, sepse kjo nuk është një fjalë pa vlerë për ju, por është jeta juaj. Dhe me këtë fjalë do të zjasin ditët tuaja në vendin ku po hyni për ta pushtuar, duke ka përcyer Jordanin. Po atë ditë Zoti i foli Mojsiut, duke i thënë, ngjitu mbi malin e Abarimëve, mbi malin e Nebos, që ndodhet në vendin e Moabit, në bregun e kundër të Jerikos, dhe vështro vendin e Kananit, që unë ja bive të Izraelit. Ti ke për të vdekur në malin mbi të cilin po ngjitesh dhe do të bashkohesh me popullin tënd, ashtu si Aroni, vëlla yt, ka vdekur mbi malin e Horit dhe bashkua me popullin e tij. Sepse u tregua të pabesë me mua në mes të bive të Izraelit, në ujrat e Meribës në Kadesh, në shtetërin e Cinit, dhe sepse nuk më shenjtëruat në mes të bive të Izraelit. Ti do ta shikosh vendin para teje, por atje, në vendin që unë ja bive të Izraelit, ti nuk e për të hyrë.